publikohet raporti mjekësisë ligjore, jap se vdi 16 vjeçare shqiptare në Greqi. Policia vion hetimin për vdekjen e 16 vjeçares shqiptare në Greqi, ndërsa ditën e djeshme u krye dhe funerali saj në orën 18:30. Maria Hyseni u gjetë e vdekur 2 ditë më parë në pyllin e oborit të kishës Profiti Ilia, ndërsa vjojnë hetimet për të zbardhur shkakun e vdekjes. Sipas mediave greke, mjekësia ligjore ka konstatuar goditje në kokë dhe gjoks, të cilat sipas mjekëve janë shkaktuar prej rënies nga lartësia. Megjithatë, ata nuk dinë të thonë nëse 16 vjeçaria shqiptare ka rënë vetë apo e hodhi dikush nga lartësia, prej së cilës ajo ka gjetur më pas edhe vdekjen. Mediat greke raportojnë se paraprakisht dyshohet për një vetvrasje të vajzës. Thank you.